Ljaureta, Macedonce, është njëra nga femrat më të komentuara aktualisht. E një pse ka kod gjatës është në lidhje me artistin e njohur, Robert Berisha. Jave të fundit, dyshe në fjalë është përfolur më shumë. Tani bukurusha pjonte, vazhdimisht pas të mfata me të dashërin e saj, duke të reguar se saj lungëtër është krati. Laureta dhe Roberti së fundin kanë publikuar një video në kratë njëri tjetërit. Duke shë titur me vetur, Roberti shfaqet i lumtur në shoqërinë të dashurës së tij, ndërsa Laureta shfaqet joshëse në këtë veshje me stil.